Motra e Rovena Gashit stërhiqet, merë vendimin e papritur. Ashtu si që edhe ishte parashikuar, sot në kolegjin e posaçëm të apelimit do të zhvillohet seanca dëgjimore në ngarkim të ish prokurores Rovena Gashi. Ditën e sot me motra e Gashit, Emma Gashi ka dorëzuar dokumentet që si pasaj provojnë se ajo ka hequr dorë nga detyra e saj si gjyqtare pranë gjykatës së apelit në Durrës. Seanca e shkuar në KPA në 23 prill u shty, ndërsa në seancën e parë që u zhvillua në KPA, Emma Gashi debatoi me përfaqësuesin e OMN, Theo Jacobs. Shkarkimi nga KPK. Në korrik të 2017-s, KPK shkarkoi nga detyra prokuroren Rovena Gashi për shkak se doli në përfundim se ajo kishte fshehur pasurinë. Pas pezullimit nga detyra, prokuroria Rovena Gashi apeloi vendimin e KPK-s, pasi si pasaj ky institucion e kishte marrë vendimin 8 muaj më parë. Gashi theksoi se në lidhje me këtë çështje do të paraqitej para gjykatës ku dëgjohet zëri i saj pasi ka shumë shkelje procedurale. Rovena Gashi njihet si krahu i djathtë i ish prokurorit të përgjithshëm Adriatic Lallës.